Të ndërruar shikues, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në Original Show. Fillimisht ju kërkoj falje që jam dalë kështu mas kësaj ulësës, po do pantall nuk më kishin tere, më dasht në shorce. Më falni. Mja u tregu një vaki. U mnali njoni në rrugë dhe po më vetë për një institucion shtetënor, ta ku është, ta din gjonë, thash, po mëre? Thash, si të njëse shështu, thash, te që aja kthesa e drejtë që ty, thash, në gjithë e shdo shkollëve të poshtë, thash, edhe për balë e ki një objekt që u planifiku mu maru që një 20 vjetë, po su maru asë i herë. Që aty, thash, e vetë dikon, thash, edhe ta fështijelë ma forë se sa unë. Unë alë po më këshyrë seri, dyshyrë më do këshim kuptej. Kur boni me jetës, u këthy tha më falë, bra, bo me dvejt diçka. A shorë në bacë. Apo më kalë zatë, pëse jetë që ka që i barë. Ku. Dyqysh, këgja pytje, pytje e ronë. Edhe, thash me veti, qysh jemi interesant në shqiptarët, fart në interesojnë punë të halkët. Po ma si ma boni pytjen, thash hajti kalë zëj. Thash, bacë, thash në gëmë. Qa që farë thash i kumë vy këti veni, ju kumë doshtë që është i skomtare, sa mu ka doshtë me dollë para vokti e pak si papjek. Se mandej sfidat e jetës më kam pjek. Unë këshyri këgja si budollën, edhe i ci. Masa ne i dyqysh, thash, pëse si kalëzësha drejtë, që më ka sjellë Lejleku. Nëjse. Do është në shikus, vaki mas vakije, se cilët i bojnë vaki të lifar në gjaresh. Na vazhdojmë tutje me mësafirë, në studie kam një mësafirë të mërkullushëm, kena me bisedu, tema tleta, trona, të lifarë. Shihemi pas pak. Dhe dashtën shikus, për balla këm një aktor, dashtën edhe për ju edhe për mu. Avni Dalipi, mirë se erdhe në emisionin Original Show. Faleminderit shumë, duke pas parasysh që është emisioni Original Show edhe nisën e bënë shumë original. Faleminderit, unë gjithashtu në emision ftoj veç njerëz original. Jam i bindur që se ke pas fjalën për original për farmerka. Ju. Po për emisionin. Për emisionin, o, për njësë që iftoj. Falinder shumë për ftesën, jam inderu. Qëfar mendimi ki për botoxin? Që, tash, njerëzit gjithmonë vrapojnë mas aty në qka ju mëngojnë. Gjithë qka mëngojnë parët, për nënësa ma shumë me bë një rogë, me bë një kerë, shembo për e marë. Dikujna i mëngojnë diqka, vrapojnë mas botoxet, për shemë. Para dy ditëve dikush më vetë i tha, a je plak, i thash vene vene. I thash, e ke pas fjallën për balë, për dërru. Po tash, njëri të shkën menja dhe të vesh, nështë të huna. Po, e, tash njëri në ndërko, luften për mi plëcuve dhe qëto vene që i ka pak të smuta, nështë a i plëcën me botox, për shemë. Kështë që... Problemi sot nuk ashtë se... A është botoxi mirë, a është keq, po tash t'i kthejmë të përshkak botoxi na nevojitet me ditë çka është original. Ah. Gjanat originale, këtu në emision ku është original, shumë duhet më thonë vetëm gjanat originale. Me përkthy, a ki botox në tërë paski? Për shembull, muj me dëshmu që nuk kam, nëse dëni. Jo, mirë, po besoj. Po të besoj. Ta kemi të qartë se muj me dëshmu që nuk kam, edhe në ato pjesë që për shembull jam plak. Jo, jo, një mirë, mirë, mirë. Shiko së dashtën. Qa? Po të një me vërtetua? Ja, ja, jo, më së fashë. Jo, iki. Më së bëza. Avni, një pytje. A ka jetë në Mars? Fjalla jetë është shumë e madhe. Për shembull, na
jetë nëse mendon vetëm për jetën e njerëzve, ose mundësin, a mujnë me jetu njerëzit, ta një shkenca po mundohet me vërtetu, po ose jo. Në moment që ka ujë, mund të ketë. Po edhe nëse një gurë gjindet atje, edhe ai gurë, në raport me gurë tjerë, e ka një farë lloj emocioni, e ka një farë lloj, kur na, ose na e shofim, ose në raport me pjesën tjetër, është një lloj jetë, edhe ajo. Po tani se sakt ka ose nuk ka, mendoj që i ngelet ta vërtetojnë shkenca. Nëse kthehemi nga feja, po? Apo mungan. Unë të vetë ako jetë në Mars. E ki fjallin për rësta. Mars, o Allah, mujnë në Mars. Aha. Unë e mendova... Kujhin e shkenë, se burë, unë po tash jena në shkurt, unë po të vetë për Mars. Sërish vjen Marsi. Po. Dhe me thonë, unë si avni që jam, me kam edhe një farë problemi tjetër. Na këtu e kemi pas një farë restoran Marsi dikur. Dhe pyetën kur më bën elementi i parë që më shkoi, mendova që po më pyet për restoran Marsi. Ata që janë të moshës teme e dinë se çfarë restorani ka qenë dhe çfarë ka qenë Marsi. Pa dëtoja, pa dëtoja. Muj me spjegu, ndashta, po të na prap kalem në plus 18. Ja, ja, pa dëtoja, mirë, mirë. Masi i pështu botuoksit mos me e kalëzu, edhe këto pelom. Pelom që ashtu. Cilin në rëll nuk e kishe lujt bash për asnjë çmim? Ku i këtë gjithë me këto pyti e kështu? Një atë të i këshë në atë u vëllë që atë, ku i këshë e pash acët mija, që të këtë një atë marion, në gjithë në olëm. Këshërë, të kashëm të bërë një pyti e cila për shemëll është pyti për 1 milion euro dhe tash për shemëll duhet me telefonu mikun në është për me pyti. Që po të bëjt një pyti e tjetër? Cili në rëllë nuk e këshë lujtë bashkë për asë një qmim? Tashtë për asë një qmim. Sigurisht që në se cilin në rëllë, bëhen me qmime. Dëmë të na ju kemi një pjesë të qmimit përshka edhe punojmë. Se na në një farë mënyre, jetën tonë, në krijim të arim tonë, në krijime tonë atë roleve, sigurisht që bëjmë role me cilat ne dëshirojmë që të ndikojmë të ata që na shikojnë, të ata që na shohin. Ndikimin nuk e kam në kuptimin e propagandës, po e kam në kuptimin e edukatës. Por cilin rol nuk e kisha lujtë, nuk mendoj që me ekziston ndonjë rol e sa i përket elementit të zanatit që nuk e kisha lujtë. Por nëse më pyet cilin rol nuk të pëlqen, atëherë ka mundësi për të diskutuar ose cilin rol ka më shumë përgjegjësi. E roli më me përgjegjësi që kam pas dhe që ndoshta më ka ngarkuar ka qenë roli i prindit, me qenë prind në kushtet tona është pagës më e vështirë dhe në kushtet të zhvillimeve tekniko-teknologjike, në kushtet të zhvillimeve të shoqërisë, me qenë prind është pak më me qenë prind si duhet është pak më e vështirë dhe unë nuk e di a e kam realizuar si duhet. Ky është ashta roli të cilin kisha dashur me e lujt sa më mirë, e nuk e di a e kam lujt. Kurse sa i përket zanatit, nuk mendoj që e ka ndë një rol si zanatli, po flas, që nuk e kisha lujt, do më thëmë për... Se cilë rol i kisha lujt? Së t'ke shpegu në e rol të shka? Nuk shofë se për dire sa është pjesë e profesionit, ja. Apo më s'pjegon pak, unë e di, edhe për shambujve, po s'pi parmendum kështu me emra konkret. E kum po, ndoshta kjo ndodhë në se cilin grup të profesionit, po edhe të aktorë të kumë po është një farë gjilëzije e malë, një farë noti mes aktorëve, mes njerëzve të artit, kur kolegu e ka një sukses të madhë, diçka nuk arhatohen, ju vlën diçka mrena. Apo ma spjegon këto, a është e vërtet? Jo që e di që është e vërtet. Po spjegon ma pak. E ki fjallën si e komentoj une, si fenomen. Si e komentoj. Shiga, une për shembul... Se fenomen e egziston, e di. Po, si, e vërsh të vërtet që egziston si fenomen, s'ka ka të mëne, e tha dhe vetë që e din që e është. Po, une nuk e kisha ngushtu këtë vetëm në kuptimin e artit, artistëve, po aktorëve, po, u mendoj që në se cilin profesion, egziston fenomenit, dhe me thoni, ja, i... Kisha me qujtë ma te për i mos pranimit
të vlerave të tjetërit. Je ka masil, je ka masbut. Po, je nuk pes buti. A jo? Po, unë po shkoj katalkadal. A katalkadal, anë. Për shembull, në qofë se dikush, po e shpjegoj mëse në profesionin të andë, mëse në profesionin e piktorit, nëse. Deri sa kjo është mrena suazave normale. Suazat normale janë kur se cili kryon diçka, ose e bën një rol, ose e bën një piktur, ose e bën një mbrojtje të mirë ligjore, ose para kur është një avokat i mirë, një jurist, dhe e bën këtë mbrojtje mrena suazave të vetë profesionit, tjetëri e gjelozon në thojza, ose e kundërshton, për faktin pse ajse ishte në atë pozitë ta mbroj, po ishte ky tjetër, sepse ajse ishte në atë pozitë ta bëj rolin, se ndoshta do ta kish bë pak më mirë. Kjo është kuadri profesional, kjo është normal, edhe këtë nuk e quaj si fenomen gabim, sepse njeriu gjithmonë tenton me u zhvillu dhe duhet të ketë një bazë apo një trup referues, te i cili trup bazohet. Nëse e bën një rol të mirë armiu, ai tjetri mund të referohet te ky trup, edhe thot unë do ta kisha bë më mirë ose unë në të ardhmen do të bëj më mirë diçka. Kjo është pjesë profesionale. Këtu nuk është problem. Po, jenati pozitiv, po, këtë rast. Por, ku është problemi? Problemi është më shumë të paragjykimit. Na, mrena komunitetet artistik, mrena kolegëve, kjo aqë shumë gjelozi që është negative, po e shprejna pozitive, thati unë, po thëmë negative, e cila është e pashpjegueshme, po unë do të mëndohë me thonë 2-3 fjallë, qka unë me ndaj, sepse ka shumë prej kolegëve tonë pa të njoftë, pa e pa veprat, pa e pa shfaqet, pa e pa rolit, pa e pa filmat, pa e pa librat, audiolibrat, gjëna tjera, gjitha. Pa e pa qenë start janë të prirur me gjelozu dhe me thonë nuk banë, është i keqë, është gabim, zdu me punu, zdi me punu. Në këto raste, kur jemi në këtë vend, si është Kosova, jemi vend i vogël, dhe në këtë vendin e vogël, Kosova në mënyrë në raport me këtë botën është një provincë e vogël, na gjithë njihemi me njëri tjetrin, pavarësisht kush prej nga vjen, gjithë njihemi këtu në Prishtinë, po dhe kudo që shkojmë, është një vend ku mbrani ora i del nga një qoshë në qoshin tjetër, dhe njihemi mes veti, dhe shpesh herë krijohet për të mbijetuar, për të ekzistuar, unë mendoj që shumica prej kolegëve nisën nga friga e egoizmit, të mbijetesës, dhe në momentin e tentimit për të mbijetu, bëhen shpesh herë dhe pjesë e klanëve. Klanët, kur spjegohen botnisht, janë elemente të mira për derisa zhvillohen klane apo grupacione në kontekst të koncepteve. Po kur klanët krijohen në kontest të kundërshtimeve, pa kurfar baze, pa kurfar koncepte, vetëm pse dikush i takon një grupi tjetër apo tjetër grupi tjetër, atëherë këto janë negative dhe shkaktojnë probleme. Dhe shpesh herë te na është duke u manifestu ky element. I takon këtij grupi politik, a ky ka me qenë pushtet, ka me punu, ka me pas punë të mirë, pra për me qenë me punu, me kriju, me bëfilet, duhet me qenë pjesë një programi politik apo një partije politike. Ose një grupi klani i cili i takon një krau politik. Ose për shumë bjenaj, tash vjen klani grupi tjetër, partija tjetër, klani tjetër, dhe njerëzit në vend, dikush janë pjesë e klanit, për këtyn e klanive, e dikush, si kurat ashtin kër jam manë paracenit që do me këci, e shofin ashtin dhe shpresojnë që nëse e kapin ashtin dhe t'jen në skejnë, dhe këto klanët din me vepru në këtë mënyrë, fondacionet klanët në këtë mënyrë që me i majtë edhe pesën, ta marrë këtë nga vetë vete, ta marrë atë nga vetë vete, dhe të shfrytëzoj për të ardhme. Kjo është një element që unë e shpjegoj që konfliktet vinë më tepër si koncepti i mbijetesës, si koncepti i krijimit mundësive për të ekzistu, ose për të realizu vlerën e veprën e vetë artistik, ose për të realizu vetën si artist. Unë mendoj që kjo është një element që i shkakton këto problemet mrena për mrena klanit. Do të me thonë, na jemi në Kosovë në një vend, ku kemi shumë pak budget që merët me kulturë, me artë, dhe kemi shumë pak medjet cilat përkrajnë apo janë dëgashme me prodhu, edhe me angazhu aktorët, artistën për gjithësi, dhe atëherë, si që është një fjallë popullore, i këshup njënit një edhe, kecë.
Tha, kërkoj, ke kërkoj, ke smuj ke me gjetë. Edhe për i thënë, për pysin, a e gjetë? Tha, jo, nuk mujta me gjetë. Tha, se kec pak e malë shumë, tha, smujsha me gjetë. Na jemi duke punu pa koncepte edhe në krijimin e artistëve, edhe në kështë akademi, si shkolla, aktor shumë, shkolla provon, vazhdimisht fakulteti provon, qoftë piktura, qoftë muzika, qoftë, vazhdimisht provoj, na provojmë për shumë pa një planifikim. Avni, a jetu më thonë që një aktor i pavarën në Kosovë nuk mundat me mbjetu, pa u bo pjesë e këty në klaneve? Me fjallë tjera, unë mendoj që është e pamundur, pa për qenë pjesë, e është pothuajse e pamundur, pse po thonë pothuajse, se unë e njoh për shembull disa. Ndoshta mund të them që ne që kemi qenë gjenerata më herët, kemi pas një fat në fatkeqësi që gjatë okupimit, për shembull, ne kemi qenë gjenerata e parë dhe disa nga ne kemi arrit që në format të ndryshme, nëse si jemi bërë pjesë e klanëve, ndoshta kemi bërë edhe një pjesë shtesë të profesionit, qoftë si producent, qoftë si profesor, dikon, qoftë, edhe kemi mbijetu edhe pa qenë ndoshta pjesë direkte. Po flas këtu a ki bindje, se bindjet politike janë diçka tjetër. Ajo nuk flas për bindje, na gjithë kemi bindje, jetojmë këtë vend dhe kemi dëshirë me ndryshu për mirë ose për keq. Po flas për angazhim të drejtë për drejtë. Në shumë raste na as nuk e dim ku jemi, as nga aspekti i bindjeve, as nga aspekti i angazhimeve politike. Në shumë raste, opinioni publiku apo njerëzit vetë vetiu na orientojnë. Ky është me LDK-n, ky me PDK-n, ky me LVV-n, ky me atë. Nëse, nga fakti, nëse ti dikun të ka pëlqyer një mendim, i cili s'do pi subjekte politike dhe mendon që është i drejtë dhe ke bërë për shembull një pëlqim apo like apo ky, për një herë të orientojnë. Dhe ti veç kur e merr vesh, më vonë se ti je i PDK-s, apo i LDK-s, apo i VV-s, pra je e pa mundur, është kriju opinioni publik që e pa mundur që tjetë gjithmonë njeri ju, që me pas mendim, sepse fundja dhe partit politike janë konflikte idejesh për të artë një diçka sa më mirë, mrena për mrena neve. Do të duhet të ishte ashtu, apo do më thonë? Po, do të duhet të ishte, po na jemi zhvillu në rrethana shumë të ndryshme, rrethana tona kanë qenë problematike, si që nga okupimi dhe mandej mas luftës kemi pas shumë vënesa deri te shpallja e pavarësisë. Besa në një moment jemi dehë. Na ka ardhë liria në dorë, s'kemi ditë si me menaxhu me lirinë tonë. Kjo na ka qenë në shtanë situata jo shumë. Një na për cilën parti ke votu? Vota është e fshehtë. Shumë, nevoj pyetje pa lidhje, ti ke drejt mos më përgjigjesh. Vota është e fshehtë, vota shumë personale. Më shef ke votua, e shku te kutia? Po te kutia kam votu më shef. A, te kutia ke votu? Te kutia kam votu më shef. Shiko, na si cili prej neve, kemi bindje politike. Sigurisht që nuk është, mendoj që nuk është për publikës shumë më rëndësi se ku është avnija e po ku nuk është. Na e në Kosovë është pa... Qështë e patarë në partia që ke votu se nuk një avnija? Sigurisht që për publikë nuk është shumë më rëndësi se për avniju për kërë që ka votu apo ku gjindët. Me gjitha te, është një gjë shumë interesant që ato që përmena pak ma herët, nëse njëru evoluon dhe zhvillon në një moment të caktum, si që thash dikuj një dit, kam fillu me menu për veti, për një herë tjetëri me ndonë që je kundër ti. Ke fillu me menu për veti dhe me kokë ta ndër, nuk dhe me thonë që jam kundër ti me dy, apo kundër ati, apo kundër ti, po unë kam fillu me menu në konceptet e mija. Tash, qëla është, nëse tekstualisht temi qëla është, unë nuk mui me thonë që edhe nuk është e shëndechme dhe nuk është e mirë, dhe unë mendoj që për këtë arsye është e mirë që vota e mëshef, që të dijen hapta se kush për ka është, ose kush për ka ka votu, sepse ne jemi të prirër që t'i ndajmë. Ta ndajmë artistin i këtyne, artist që falë ma herët, artisti i kësaj partia, artisti asaj partia, pra është shumë gabim. Në Kosovë shumica kanë votu kësaj herë për një subjekt të cili është duke votu. Tash njerëzit shumë shpesh të thojnë, wa, krejt pas kanë ndryshu, kanë votu për këta. Unë për shembull mendoj që nuk është që njerëz kanë ndryshu ose e kanë ndru mendjen ose janë, po për shembull ose i kanë janë larguar nga konceptet deri atëhershme ose nga konceptet që dikush të ka konsideruar që jetë aty, por ti
mendon që në nivel të Kosovës njerëzit kanë filluar me mendim se do duhet më bëni ndryshim, ndoshta edhe për faktin e fuqisë votës. Për shkak të popullata le të mendojnë se ta kanë votën mbi dorë vetë. Ç'do të thotë? Nesër nuk ka mirë me këtë pushtet, vjen pushteti tjetër. Mos krijohet përshtypje që janë njerëz të pazavendësueshëm. Kjo do duhet ndodhë në art, kjo do duhet ndodhë në kulturë, kjo domethënë do duhet ndodhë në politikë, do në gjitha. Filmit. Unë prita që pikallëzën publikut vetë, unë e di. Ta shapo më shtimu mja thonë asë që. Po, nëse ti e din, thuja sepse unë për shumë, ta shofë edhe unë për kako. Të doshtë në shikus. Jo, vërse se di për ka ka vëtu për din se kjo punë. Që është i vërse në ja, thuja se ta shofë unë, ta shofë për ka jam. A unë, po, po, se të na gjithë, se të na gjithë e din të tjerë për tjetërin. Po, atë që shkojnë këshi me vetë, këshi tha që shi kam punë, atë i zhjo tha se s'po kam vakë, më morë me punë të mija. Me vetë, se di. Se nuk pak hajgore. Po, mi interesën në avni, a ke gjithë, atë ka gjithë kjo zanon ty? Ndo këtë jemi në kërkim të njëni tjetërit. Pa varësë që kam ma shumë se po bëhen, dhe më thënë, nga 93 a jem si aktori diplomum, po bëhen 30 vjetë. Ndo këtë jemi ende në kërkim të njëni tjetërit. Nuk e di shumë. Në fillim njerë niset për një dëshire, ndoshta i do këtë shef yjet e filmave, i do këtë jeta film, kuptim. A me neshe ti vetën shtu në Hollywood, a? Kështu në patë të pihin, të pihin në koq, ato yjet që i bojnë... Ja, me ta thënë drejten se ka menu ashtu, atër jem konë shumë i ri për me menu krejt për këto gjëvna, më ka duke që jemi ashtë fështirë me më ri deri atje, po. Por që dhe t'jam si burimi Farut Begolli që e këmë profesori jonë për shema, apo Bekim Femi, apo që nëse kur gjo tjetër, kur dalën qytet, femrat kanë me folë për mu, kanë me arma smeje, kanë nëse, kini më te va? Shka është kje puna, pse jo moshkët, kishë është një, ju kërë qenë jazës e aktor? Në kohën kërën e kam qenë ma shumë t'interesu në femë, për femrat, kemi qenë ma shumë t'interesu, më t'ashtë t'in kohën e re, po ka dhe mundësi, më kohën e va Ti ke shku në aktrim vesh për shkak që më një përqy femnëva? Une kam shku në aktrim për muni mirë. E në më e tash njërë, se ku një jëtë mirë, e gjenë vetë. Njërë dhe se... Ta kam qartë se s'pe kuptej. Po tash për shembol, kërë kam kujtë datë dhemë dhe më që një kanë thonë, qka është ajo që t'ka shti më marrë me policinë, ka thonë dashuria. Dashuria më varët për shka? Po dashuria daj vendet, daj nonës, daj babës, daj profesionit. A e kalo hopën adhimi? Êshtë dashuria. Unë për shumë dhe kom mendu që është dashuria në daj femnave për shumë. E kërë pove avni që i baspjau... Se s'ka ma bukur, s'ka ma mirë se me dashli. Kërë pove që tani baspjau një në thamna për t'ju hish, a jarohet për shumë që shkohu në akërëm. E tëna kalova në dishka tjetër. Tëna fillova me besu që kam zhjetë rrugën e mirë. Të profesionit që dhe nune e du. Edhe fillova me menu edhe u shgënjeva, ta është s'ka ma, po heci ka puna që profesionit qenë ka tjetër. Vazhdova në profesion, po me kalimin e kohës, fillun me mdallë rezultatet e asaj të fillimit. Fillun me undryshu, na kem pas një fatë që kem qenë gjenerat e parë, dhe kem pas shumë mundësime në atë kohë të okupimit, në atë kushte jëtë mira, kem publiku i ri nuk e din, për shumë na kem këtu ka egzistu edhe Teatri Kombëtare, edhe Teatri Dodona, por me gjithë të kemi qenë Teatri Dodona ka qenë ma aktiv në atë kohë, edhe përshka shfaqeve që ka punu, edhe publiku nga ka vizitu shumë a shumë që i falenderoj, nga majnë men shumica për ty nga dhe sët, nga në atë kohë kemi pas mundësi edhe me jetu për jasaj punë. Këtu është me interes me përmend që ndështë në momentet kër kemi kalu në Dodon, dhe tëtë kër kemi fillu me bo pjesë institucioneve të Kosovës, jashta institucioneve të dhe më thonë të Republikës Kosovës dhe jashta pjesës që me qenë pjesë e institucionet që i ka kryu në atë kohë Serbia ose që i uzurpoj Serbia, na kemi vazhdu me qenë në Dodon, publiku na ka parka dhe në këta raste kishim shumë fështien, shumë prej neve ishim student gjatë shfaqës që bëjshim dhe këtu e vlenë me përmend një vëprim të atër drejtore të Dodonës, profesorit ton Enver Petrovci, i cili në atë kohë mërë përsipër që me budgetin që kishte për teatrin, neve studentve që ishim të jashtëm, dhe më dhe jashtë Prishtinës edhe jashtë Kosovës, unë jam për i Kumanovës, kështë nuk e din, me në i pagu banesat. Me kushtë që na me lujtë shfaqen, profesor jam talentës një vahi, dhe me përqindje, me bo, që me thonë barazimin, largimin, dhe më kujtohet që këto publiku nuk e ka ditë.
të nuk e ka ditë publiku. Kjo ka qenë veprim shumë fisnik për me majtë teatri, me na majtë neve bashkë, për këta i falenderoj, publikisht profesori. Dhe është shumë interesant se mas dy të shfaqe, që ishte plot me bileta, vështë të profesori, jo, s'ka nevoja ajo përqindje për cilën kemi folë, sepse gjithë që jemi barazu e kemi te i kalu, shkojmë në përqindjen e zakonshme për krejt tjera. A kjo akon shumë interesant për neve. Pra publiku ka arme na po, pa e ditë se njëtën ko për na mundësën, se ne në ato banesa vërtet rrishim, jo vetëm për shfaqen, na dhe studjeshim, ishim këtu, na kryu një mundësi krejtësisht tjetër. Në atë ko ka qenë një aksion interesant, pra, jenë konë familjen, dimon familjen, shumë familje kanë marë student, se u mbillon konviktet edhe krejt, pra ka qenë një situatë shumë e vështirë si me egzistu, edhe kjo ka qenë një gjithë shumë pisnik, unë për shumë nuk e arraj, edhe më vjenë mirë, dhe më thonë që kam pas mundësi me qenë pjesë që aty grupe me krejt ekipin e kolegëve tonë që kemi majtë, dhe kena më rrimë me majtë shpirtin artistik gjallë në atë kohë. Arne, ti përveç je nona e Vakive, je edhe baba e stërqysh, e s'di që ka më të thonë ty. Që e di, që i di disë ndëllëj. Po, të regon, ne, a ku gjej me qëjtë Buda Laki, kështu fort mo dhe që e ke bo, në që të ndëtë për ju, tjetë të stone, po që se dinë në publiku. Qëre, së unë di shumë për ty. Ne kam problem me kalëzu cëllët elemente i kam bëtë mira, se Buda Lakia. Buda Lakia kena bo shumë gjatë kësaj kohë, për shdo gjë që se kemi ditë se cëlla dhe si do të djenë punë, Një falmire është bëllak. Për vetë, kena bëllak, si për vetë i ku mbojë, jo, kipsi nga në tamë. Shiko, une nuk i takoj grupit shqiptarve që thoi njën e une, se na ke pa, kena po një grupë të që une. E po du me të fësi me thonë, na. Na. Na krejtë bashkë. Që me spjegu, ka rast të shumë interesant. Ndo është ta një që e vlenë me e thonë, është për shembol që të përdori pak edhe me që është e humorin, është është ma interesant. Këm pas pagu një ere hotelin, e këm pas pagu hotelin për tanë ditën, në fakt më ka dëgjus për 4 minuta. Kjo ka qenë një nga budalakit që më ka ndodhë gjatë jetës, për shemë. A dhe dyta... Se lipe parët me të kësi? Për më bajmë i lipe në fillim i morën, a vështë nuk në këtin mo. E dyta, tash pak, jashtë asaj, është njerë moment, në një jetë kemi shumë raste që mund të nëndodhen, dhe më tonë pa planifiku. Më kujtoj që në një rast e kisha, jëm që prej nejes, tupi kafe, ose qaj, bile qaj, ako, edhe misë për Shqipni. Kështu, që ka ndohë këtu, ka qenim, ishim duke nejt, djali më këshku, djali ma lume këshku në Shqipni, ish bo pak kohë që s'kish arra e djaliria, i ka shku me nejt, ku e di në tash që ish për shka, po... Punë e ti. Punë e ti, tash këshku me veturë. Po na të e ditë situatën në rruga e Shqipnis, gjona, ta nejt, telefoni si bëndë. Ka qenë në rruga vjetër, a? Jo, ishte bo rruga, pa i këshku, kënej ka lume i shale, sa i kam dëshirë pak me shëtit, në për dëvejnë e mashtu. Edhe nuk bëjë këtë telefoni, gjona, si janë. Unë e isha pak më ndryshe, po Merita është gruja, aja i filloj të... Shetsohet. Të menu, të folu, unë e rrisha, indiferendim, po dikur, fillon me mhy, në kokë, fjallë të saj, edhe fillova dhe unë me menu, fillova me po kërën, dikur në rrugë, të naljon, fillova të që nga këtë që ka ndodhë, edhe i hypëm, e marë vlaun, një marë kërën, njësë në më shku, Për fatë fillon telefoni me pënu, edhe më lejmë rrët lume, që jena në fusharës në darkë të homë, a, shumë mirë, si kalëzova hejtë, e që këthim, ku më kreve? U këthim mbrapë, se këthim shme, ku? U këthim Prishtinë. Aaaa! Edhe më thënë, në njësëm rrugës, edhe që shtë. A pas të me duqe, së në dinë stëri që i këshku gati të rame? Jo, kemi shku dhe në kufi. Se po të më Prishtinë? Po u këthim, po thëmë Prishtinë. A u këthy, jo thash ku je këthy? A, ku jam këthy, jam... Të kufini? Jam këthy të shenja rrethet, rrëtë lift. Prej kufinit jemi këthy. Jo ka qenë.
Edhe? Ka qenë një rast shumë... Si të regohë vë djallë? Kur si kom të regohë mëse nena, pëse që ta shpër folë, dhe zi më kalëzhu që ka aty, shash pëse vë bëhë kjo punë, vesh na kemi shku që shtu, po mandej, me rritë se na, pëse shkam bëne, pëse në shodhe, pëse shumë të... Po pëse unë e mëndeshë, po pëse ti mëndeshë, pëse s'mëndeshë mirë? Edhe këtë ishë na, pëse që gjithë mund të thoi një shalat gjenë që ka ta me nëngruja, nuk gjenë që ka ta me në nëna. Po që e fje shku dhe në kufi, që ako li dhe e po? Jo, po, natyra e mirë, koha e mirë, ambient i mirë. Po, në dilin një rast tjetër, që ma ka tërgu i shokyti, që është ndodhe që i e nisë me shku një farvani, me një shok tonin, kastrejtë sa qipin, kashen, pas një cënë gjep, edhe kini bo porë, tëni. S'po të regoj kështë më ka të regoj, jo ka që asë më ka të regoj, jo. Ajo, ajo shumë mëte dhe është interesant, du më thonë ai shoku janë, i përbashkë që t'ka kalzu, ai një shumë mirë, du më thonë. Sigur. I din, po. Kjo ka qenë në rast shumë mëte, 95-te, dhe atëherë, si tash për më spjegu këta, na atëherë, para prakisht këshim bën një, po të më bën një, kësi emision, një film, komedi, ka qenë hera parë që kemi bërë një komedi, edhe komedia ka qenë bazume nga Kristof Loqi, Vlezri dhe Interes, po na e kemi qujtë tezja nga Zvicra. Skenarën e ka shkujtë një nga Vepra, e ka shkujtë Adem Zhdopotoku, kolegu jot. 95-ën ka qenë kjo, e kemi bërë gjirimin. 95-ën ka qenë edhe viti kur mund, kur unë për hera parë kam shkujtë ndjenja me qenë babë. Na, e krym, nuk këshim budget, gjona, mundeshim me shqit, me bo filmin, me shqit tane, me shqit ne, s'ki shans, levishim. Një kolegë në thirë neve, hajde, u patëhap edhe universitetin, kështë e një vitë që u patëhap universitetit Tetovës, në të po, universitetit shtetënore, ta shqit Tetovës, atë rende punoj kënë për objekte, kështu, gati si na universitetit këtu, hajde në thirë atja, dhe na gjithë të mundësin, pak budget, pak sen, më nësëm në shkumë, shkumë atje, nejtëm një natë, dy, nuk dilëshin punë për shparë këshim shku, metëm na të palek, pakur gjënë, në thyrshin herë këshok, herë e shok, herë të këshok, herë të shok, herë të kë student, herë të student. Kjo kësh një të mirë, se u shëndrum në student, anë jetën studentore, edhe një herë. Për në nën tjetër, njeve në respektojshin, në folqin njëzit, e kënë s'këshim asë në cemë gjë. Atëherë asë një fening, se atëherë ishim me morga. Ishte shumë keqë situata. Edhe në një rast caktu, mas 2-3 ditve, në mbrinëm dhe erin stru, të shkuën me autobusa, me shokë, me e. Rëmë stru, bom një natë në stru, këte një kolego jonë, i cili tash në Amerikë, jeton dhe punën Agim Comaj, është aktor, edhe atëherë kemi, do më thonë, te aj kemi bujtë, në shpirë. Po për që di, të nesërmën, më thirë një kompani, e cila e kësh marrë me pa filmin, atë videofilmin, ta që i filmin televiziv, se na me gjeru me teknikë televizive, na atër me beta, s'kishim këto teknikat e thashme, më në që atër e kom përvu dhe e të me bo dhe regji, se unë s'kom bo regji, kam bo ma vonë, më ndaj në mas luftës, atër nëse mund që u të regji një format që e kam bo në taksisti me digitalbin. Në kumpadi. Atëherë, hera parë ka qenë me filmin Teza nga Zvicra dhe u për që di, për një moment, veç që të taj, e kemi ble. Jemi të ndërësume, e kemi ble. Jetë jemi një shpejt, merë hua, e jemi këthi shpejt, e kemi arë në Kumanov, se ishte në Kumanov, kompanija Albanota ka qenë, edhe me një kompanij tjetër jashtë. Kemi arë në Kumanov, tap, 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 na i ranë përët. O ato pare atëherë ishën, sa me thonë tash, ko gjë dë pare të mira. Dhe u këthim pe atyne që u këthim, ne, u këthim me pare pëllot, u këthim e të shetëm. Për ironi, është shfa që ai film bjashtë si kasetë të shita, ne, po, une nuk e kam asë një kopje, asë nuk e kam, se kam tomo, nuk e di ku ashtë, po është si dashnia parë në realizume si regji, dhe më pëllqenë, por, atmosfera e levizis, takimet, shkurjet, neja, na gjithë mundu është me nejtë që jemi nga dikushës, a kënej, s'këshim asni
pëning, e ishim keq. Edhe kjo ka qenë një rast, një sfidë që është bërë shumë moti, edhe është, po më mërë, ndoshtë është ka interesant që e kalzova, se më këtheve në diçka që... Shumë e bukur mundi së pas një pëning, për atë kohë, edhe më këthi në gjepa plët. Po tash plët. Për atë kohë është e mirë, se në atë kohë është e për shumë paga të profesorve ishin ka 20-30 marka. E na kemi marrë ko gjatë dhe pare që i kanë bërë nështë një 3-40 paga, 50 paga, ma shumë, a 200 paga. Mirë, avne, kështu një moshe ki do kështë djallë serios, qysh ndodhi, se nuk që kanë asë për ftyre, asë për Po që ka ndodhe vla një dit ndërgove Facebook materiale hajnë me det, hajnë pesha avni dalimi përmbajtja hajnë me det. Qka ke, që është që dita pejte, a më nga shpjegon? Sta mirë ke menja që jam, unë. Jo, të të njoftë, ja. A nuk të shkoj menja që ndoshta po provokoj, unë? Pa i. A nuk shkoj mendje që ndoshta unë jam qaj i vërteti? Valla i vërteti ju. A jo? Ja, absolutisht. A nuk shkoj mendje që në kohën tonë edhe ata moshës time janë shëndru që kanë një ftyrë tjetër dhe një ftyrë tjetër për publik? Jo për se si është ashtu. Jo për se si, jo për... Veç përmbajtë një një që në ka ardhë mu, ju ka shkullë dhe plëtëve. Aja ka qenë shumë e rëmë për mu, për ndryshe. Në thashtë si në omarë, se e di që ka qenë përjetim i rëmë. Aja ka qenë një vërtet ka qenë një përjetim shumë e rëmë, i cilë një cilë përjetim kam pas shumë presion, psi që gati ka të më qu zemra, i në otit, sepse ndodhe që u haku, dhe më thënë logaritë e mija të Facebookët edhe të Instagramit, cilat unë i përdori zakonisht për punë të profesionit, gjëna kështu ose private. Për një herë filloj njerëzit me më tirë me telefon, qka kjo, qa, që që më ke dërgu, ej, dikush më tirë këmë të ke, ej, dikush ta ka haku, e din, ta ka haku Facebookon, dikush tjetër më tirë këve më shak, a je normal, qka je të më dërgu. Së më se besu që po kjo, që shkën të ke? Dë më thonë, kësh ishin gjëna shumë diskredituse, ishin diskredituse të mija, Ishin video të marrëna, nëse po ishin të dërgume. Po, po, faqe. Për fide të tua, dikush ka dërgume materialet. Po, bile kishë punë fotografinë Cristiano Ronaldo, sa ty, në e më në tim. Edhe... Po, në pelqe krasimi, që ta kam bërë. Interesant. A dhja me kështë Cristiano Ronaldo, mirë. Kje pjesë të pelqe. Po, kemë pas të përbash, ta vishë pare që kemi njëjtë. Krasimi si figurë. Ka pak ma shumë. Ishte shumë një ndjenjë shumë e poshtër, për ishte në shumë arsye pëse unë isha i shqetsun. Një prej arsyeve ishte për shumë se unë nuk e disha sa njerëzve që po thua dhe ty edhe ki, sa njerëzve ju ka shku. Ka për shumë një nga, se ka bëhe mikosisht, ka bëhe dhe gjeste shumë të këshia e që i ka marrë. Për shumë ka pas rast i ka thirë shoqet mija, i ka thirë në telefon, kolege, të cilët të e po, a vënia, që po thuj, a po këpëtan, e kanë hapë telefonin, kam pa gjona, dhe sjellje shumë idiotike, ishte shumë e rëndë. Të një se disha se sa njerëzve, me sa dhe me ko ka folë. Të një filloha me pas një problem rana vetë vetës. Ku kam hy une? Të një mos kam hy une diku në ndë një faqe e cila, për shemëll, kam po në i gabim. Po, shumë gjona, kësi soj shko ishe në përko. Njëtën ko më vind të kese për ta këthy, du është të marrë në djemë të mi, du më jedrini për ta pa mundësi në këthime të gjënë e kej, du tash, na dashtë e pa dashtë, nështë ta mund të kemi dikon dishka që mund të mos jetë shumë e kanëshme me pa, kushtimesh, pa thamë shumë e kanëshme me pa, ose ti ndoshta e kerujt vish për veti në dishka. Po du njëmë shumë i sinqerë dhe kjo të silëshin edhe ngarkoheshin kështu. Njëtën ko më thirë gruja, më thirë në telefon, në fakt, jo të unë në telefon, po e dike që unë jam e Vedatin, Vedat është shokrija, ma shokrija, përbashkëm e përshëndes, Vedat më i miri, më i gati, më i bukri, Vedatin, edhe më thirë edhe më thëtë në telefon të Vedatit, edhe të këshirë, thëtë se tu ka haku, oj, thash, po e di, thasë më thirë i mu në telefon, ta unë të kujtu, Pse po më tira mija në rruga e paragrondit këtu dhe Pse po më tira në rruga e po më tira me sengjera dhe
Tha veç kur e pashta edhe është e tmershme, thëm, mënyra edhe dhe prime. Thash, po e di se kam telefonin e kam morë lumin për me e këshira ne. Po të muj me të thënë që ato 4 orë, saj për 2-3 orë lume, mëna një ora e ka këthy. Po të mëna e ka majtë për mi pa ndryshimet, apo mund me ndodhë. Se në ndodhë një ere këthy, po prap ka ndërhyve. Aje ka kuptu dhe ka ndërhyve. E mëndej na e majtë, dersa e ka kry punën lume, e majtë, e unë gjatë këtë saj kohë, 100.000 mendime i kësha në përky, edhe në vindë të shumë keqë. Dhe më ndaj normalisht që ju mundu të gjithë dhe me ju kërku falje. Kam pas njërës familjarë, familjarë të mirë, kam pas... Thash koleget, se ishte ma shumë kjo, ma e fështiju, të gjithë e kanë kuptu, e kanë ditë dhe kanë tonë e këmi ditë se nuk jeti. A kuptan edhe gjithë mundu ishe me ma largu, me më tonë qka po ngarko, është asje. Dyko është bëjke dhe ajgarë, të ishe, no, shumë mirë ti, ashtu. Pas ke avancu. Vazhdo, vazhdo, më të shumë për shumë do kolegët mi atë atët, bëshin a gajtë, vazhdo, pëse nuk e di pëse nuk vazhdoj, që zdi, qka bëshin a ato, duke dash, nuk ma largu prej vetës, edhe, edhe normalisht. Ishka qenë për jetin një ronë. Shumë e ronë, jasë zakonisht e ronë edhe shumë keqë, usë kur dikush kur ta, kur ta, kur t'len pa identitet. Dhe ty t'vjen keqë, sepse në këto raste ti e shef se sa ime në varë, edhe në të rast e shef se sa është e rëndësishme e pashtë një siguri kibernetike, sa është e rëndësishme me ditë se si me umbroj, sa është e rëndësishme me ditë se si me, si me përdorë dhe si me funksionu, qka me hapë, qka mos me hapë, cila është virus, cila nuk e virus, se ka shumë që sulmojnë me këta që i qujnë, ta diku që i qujnë phishing, e kësit, pa profesionalisht. Pra, për një kohë ty e një është, sigur me qenë lakuric dikon, në një ambient ku krejtë sytë janë në ty dhe të zdeqa, a një të kosë që e fajtojë. Pra jenë një situatë kërë së mund është me mbrojtë dhe vetën për një diçkaje që ka ndodhë. Ishte shumë psikletë. Situatë sigurisht e vështirë, po tash sigurisht të ka kujtu e shperje ja që lutuk. Se ka zbritë që përdojët ka, a dëshë me indikon dhe. Nuk ishe vërtetë, se jam lutë, po së qelke. Po së qelke. A ditë asë nuk e di, shokë më thojnë, edhe vedati e labi e që jënë konë ati për rrët e këtë, më thojnë, e kush më ka taku, e, më thojnë, jë konë këtë, nërëshë, këtë i zverë dhe jë konë. Shumë më ka orë nëranë, dikush, dere, mana në vinte, kur dikush të me kesh për shumë, na e dim kush që ti, pse për ngarko është ka të shumë. E, po se di gjithë, për shumë. Nëj... Po, unë e kësha njerës, për shumë, një teze babës tem, a e ka kujtu që më s'kam lujtëne. Oh. E re, edhe më shkru në më thëtë, du detyrova me i tijet të natat të keshë. Du detezja bërë, shka është me të haku. Shumë, që do përdu me thonë shumë gjëna, dikur masë në nëjse, më ndeje kanë kuptu, edhe ata krej, po gjatë asaj kohë është shumë shtirë, sepse të duke është sikur se ti kem shef diçka, edhe këtu ti e vrenë që sa jemi të sa të pambrojtër jemi, edhe na gjithemi të gaqëm, dhe një diçka të po, dhe një qane. Pas 2-3 ditëve, mu largu pra kjo, sepse merë e pash, është një faqe dhe një njëri, mentor Hoxhaj, që merët vazhdimet me fact-checking për këtë raste, edhe aje postën të njëjten, rast nga i cili, kando, jo rastin tim, po rast nga i cila kompani është, i cili person është me shfar profili po bënd të gjona, edhe atërë njërzit e vajponë, edhe ashtu edhe dyqysh një farë njërë, një farë lehtësimi kërë. Regjin Edos, ti bojnë gati fotografit që i konë për zjedh, a ke mundësi? I diskutoj me Avni? Avni, ku pëllen i mishë në bëreka, dhe, për i këtë ferë. Qa ta ka zamë se në bëreka? Qa po të përqy kjo? Të, një herë në hina në një burektore, këtu në Prishti, edhe i thash që ma jep një burek me ermishi. Unë anaj po më që tha, që ish një burek me ermishi, tha na kena burek me mishi, tha, jo thash, që kish ka jem të hongër unë, vesh herë me mishi dhe pas kanë ta. E kështë që edhe këto, kjo është një gjë që shumicën e rasteve, mirë që i rruj në frigorifer, mi majtë fresta, po ka njerë, du të me qitë kapak edhe në burek. Atë kapak aty këtu. Një fotografi tjetër. Në shokë imi, Feliz Bytyshi, status Facebook.
Kur bën bash dy amerikanë bëjnë një biznes. Mm-hmm. Kur bën bash dy turq e bëjnë shtetin. Mm-hmm. E kur bën dy shqiptar bash për të kiametin po thot. Unë ajem çitnive lavnë. S'mund ta mi bë dy shqiptar bash. Që shka fa fishta për pleshta, edhin. Po, vishë, ka të që është interesant kjo që na mirë që jemi vetë kritik, po në shumë të në raste, po thuj se në shumë vende ku shkën, kam ka rastis me vizitu, kanë kritika për vetë vetë, në dhe të kësaj natyre. Po në kësaj ja kështë ashtu vishë një gjë, nuk e dija bëhet kiameti, po dy shqiptarë së në merën vesh me zveti, për kur gjë. Ha, dhe më thonë, ata bëjnë, dy bëjnë shtetin, dy tjerë të bëjnë biznesin e tjerë të tjerë. Po raketën, a dy shqiptarë së merën vesh me zvete. Për me njëherë ka diçka që i ndanë, edhe vlau me vlau, bëjnë një kufi me vlau, në sëfot me vlau, edhe. E kënjena në Facebook, jemi të ankohën, po, folim, se po. Se na, ka njëherë i mishëndu. Dy aktorë, a më një po bashkë, a më një? Dy aktorë... Sinqertë, po flasë, se projekti i po bashkë, di. Ja, ja, projekti është profesion. Profesion, po. Projekti është profesion. Dy aktorë me i bë bashkë është edhe nuk është mirë. Ha. Po, sinqerisht, kanë janë mendoj që nëse bëhen dy aktorë bashkë, do të mungojë kritika pozitive që e folëm ose vlerësimi pozitiv. Nëse na, sepse gjithë çka është kriju mes kundërshtive, e bardha nuk dihet nëse s'është e zeza, e kuqja, ose nuk dihet dita, pa u konë nata. Pra, mirë është gjithmonë me pas kundërshtimin, profesioni ose zanatë ose rolet, shfa që të nabashkoj, po mirë është mësë më konë, adi po, bashkë. Jo që ai natë i kesh e falë më ne. Po jo ai natë i kesh. Natë pozitiv. Po i natë pozitiv. Për shumë profesionali. Që vetë fjalla kur tu i natë nuk di ta është pozitiv o negativ. A është i natë në mes, po themi. Nësë po themi dhe... Po, me gjitha te, unë mendoj që është ka mundësi të bashkohen, ka me që shokë që lidhen profesioni, po është pak ma e vështirë. është pak ma e vështirë edhe për arsye se se cili me ndonë që e thash ma herët, se edhe e kam thonë edhe ma herët, se na shqiptarët jemi të pyru gjithmonë për qenë u dhejtë, sa asë njëherë për qenë u shtarë, asë njëherë për qenë... Po, edhe se cili njësë një prej idesë, dhe më thonë, unë jam mbreti, edhe na jemi krejt mbretër, edhe me sundu mbi krejt mbretërit është shumë fështirë, shumë problem. Edhe të na në profesionin tonë, na para se me sa shumica dhe sa regjistrojme në akademi, fillojmë ta kompleksojmë edhe Barack Obama, jena më të mirë. Oh. Të kompleksojmë, e shpeshere nuk këthemi të ideja për të analizu, për të këthi, për të hez dal nga dal, për të zhvillu. Ndo shta kurs që i hna që të simrin, po publiko shtaj që lërson dhe analizon punën, unë mendoj që kjo është një gabim, pse na nuk arrim me kuptu që na mund të mos përshtatemi në koncepte, mund të mos përshtatemi në stile, mund të mos përshtatemi në forma, mund të krijimeve artistike, gjithmonë po flas për aktimin, por na mbi të gjitha këto janë profesion dhe mbi të gjitha na jemi njerëz, dhe na do duaj këtë element ta lëmë të profesionit dhe elementin njerëzor ta qesim plan të parë. Shpesh herë mendoj dhe më duket që është pak as ndoshta do të ishte si këshill për vetë akademinë që para se me kriju këtë ndjenjen e kësaj xhelozisë negative, me tentu me kriju njerëz fillimisht, me qip njerëzorë në plan të parë, më ndaj pas për këtë profesion. Po. A kem një foto tjetër? Qërane, Atë ka ndodhë, mu më ka ndodhë me një shërë temin, a di këto fotografi që i thu diku jam rrugës të vozit, apo kuptan? O, ta që jam fotën, okej, okay, i besan. Edhe më ndodhë një rast i dytë, kur më thëtë jam të vozit, po ma qëtë një jetën foto, brauni. Qatë foto që ke që ti? Jo, jo, foton e vetaj, po dy hema ka që. A dy, ta këtë, po nështë dy hera kon të vozit. Po, vështë njëte fotografia një. Atë ka ndohë në i kuj mja u bo, se me ta bu dikush, me nëzonë, kështu. Në njerëm... Kesh. Me një... Njerëm e një shokë të unë, me një dramaturga, profesor, jashtëzakonisht Shumaqef Mulliqin, kemi qenë në një vend, para grandit këtu, dhe kjo është një rast shumë interesant, dhe na e këshëm lënë me u taku me dika, Haqife e këshë lënë, dhe unë e shëmë bashkë me ta, dhe mirë po, ndodhi rasti që kur na kur fulmin telefon, me të parën i thojmë, ku je, vëdhen dikujna.
Kurjes, pe për majnë e jemi, të jem edhe aje shpigur e njoftëm. Ska dhe? A dhe përdo të qipi, ku je? A dhe përdo të jam në hymjet klines. Po, përdo të po të shëtë e zahiri se na e në hëngran. Po, pa në ti je, ta se të ju jam të artha, po numre nuk om du. Ka shone prej kësaj jam su sa herë, kur më kujtë dikush, ku je? E thëm, me jam ka du me të rajtë, veç jam të utu që mësë jetë të pa. Jam ka du me të rajtë. Jo, unë e këtë pas një tjetër variant, për shembol, unë e zakonisht kur dalë dikon... Që a ke bo dikuj? Po, zakonisht me merite, në gjithë, kur më veta, kur ishën fëmit ma të vegjel edhe, më të ke për shembol, këshëre del, a i shkoj kënë punë, dhe këshëre del, blej këto, dhe më tërken telefon, a i blejte këto, që jam të dalë, gjo, alo, si blejte, anë e, e ku je, që jam të shpija, adim me fëmita, ok, hajnë shoma, blinderin. Po, për me, po dhe po. Me një që i aty. Po. Po. Edhe një ditën e... Blinderin me veti ty. Të është një shte kuto. E ta është sajrë që më dhërke, elëshe qaj, pa ta i në gjizu, elëshe qaj blinderin. Edhe një ditë t'jën shpe, edhe i thënë, po babi që e mërë blinderin dullë dikon. Të baj me humor, normalisht. Po, po, si ja, ideja është që më ka ndodhë shumë shpesh, nështë ajo shumë në kuptimin si shtat ju me të njëtën fotografi, po ma shumë më ka ndodhë me këto urimet e për festa, që vitiri, që bajram, po, po. Të dërgojnë, e tash harrojnë që njoni, e ka morë për njoni, të njëtën e dërgojnë, dhe të jeshtë qefë. Unë në një farë mënyre nuk jam shumë adhuru si asaj në atë mënyrë. Dhe më dhe nëse ti s'po ndenjan... S'po gjenë ko me shkryt një urim? Po, me shkryt një urim. Sepse nuk i kemi lidhet dhe raportet me se cilin njësaj. Na mund kemi tjera raportet, tjera fjallë përdorim bashkë. Në tjetërn ki tjera fjallë, tjera raportet. Dhe po shprej dëshirë me të uru, atëre... Pa ko duhet gjenë me të uru si duhet? Ame, unë e pa të shkryt status... Notën e bajeromit që thëjmë, një notë para festës. Edhe shkruj, thash, nesër për festën e bajramit nuk lejojmë familja, adhe e bona familja, këna morë vendim, nuk i pranojmë urimet me gifta. Po dhe? A këtë në nësi farë, heq, oki me shkruj, o s'ta këtë heq, qa kja e punë. Kjo edhe po të qënë pali dhe me menu, se për shumë ka njerë, s'ku du mu pajtu me faktin që për para, e na, të ishën s'tje dhe këne, të ishën plakat ku na, nem që në të ishën folsh me gishta. Tash, edhe ma mekanik se me gjishta, vish ting, fiu, ketë, sen të shku ka aja, vish me tonë, qështo, vetë me pas, vetë. Vet. Regjia, shurëtëm, i përgatit thonjet, që da të këmë përzirë, mi diskutu me alnin, se shkoj koha, ecum, hajde. Mos unë gotë zësh miq, për kur ti zësh, mos i praktis, ka thonë Sokrati. Mm-hmm. A kina i përvoj, që të lidhët me këtë thonjë, alnin? Shiko, që ke braktis për qëllimes, ose t'ka braktis? Profesion, e fati ma herët, profesioni jo në është një farë mënyre gjithmonë jene një garë. Një garë me kolegë, një garë me kohën, një garë me mundësine prezentimeve të punëve, një garë me realizimin, të në kohën. Dhe gjithmonë, jemi, unë kam pas rastin me punu projekte ndryshme. Kam punu prej shfaqeve, kam punu derit ajo që si producent filmi, kam punu seriale, kam punu ditët e kulturës në Macedoninë, një projekt jashtëzakonisht interesant ka qenë ditët e kulturës dhe boheshin ka 22 dhe 28 nëntor, ka qenë shumë aktivitetet mbrojnë asaj, jo vetëm teatr, ka pas teatr film, maraton filmi, maraton fotografisht, ka pas ekspozit, ka pas koncert filharmonisë, këmë bërë bashkë pjarin e Kosovës e Maqenisë, ka qenë projekt shumë i madhë, pra në format ndryshme, na vazhdimisht detyrojme, sepse edhe qdo projekt që për në fillojme, qofës faqe film, apo, se cili rëmë, është një farmë një fillim i ri. është një fillim i ri, dhe në këto fillime të gjithmonë, jo qdo herë je me të njëjtit njerës, pa gjithmonë ndryshan. Unë jë mundu që zakonisht, kur kam jë mundu, nuk e di, me dëshirë s'kam pas dëshirë me lëndu kërkan, jë mundu që t'i përzgjedhi misht, jë t'i përzgjedhi për në profesion, se në profesion të diktohet, por nëse jemi taku, jemi duke përnu bashkë, jë mundu t'jem misht me ta deri në pikë të fundit,
Dhe vazhdimisht mendoj që kam raporte, me dikon ma shumë, me dikon ma pak, po kemi raporte. Por, problemi është si pas meje se një pjesë të fajit nëse zhgënjehesh dikon ndë njëherë, një pjesë të matë madhe të fajit e manë vetë, se për këtë miqëve, se miqët i zgjënë ti, kurse familja është pjesë që ti i takon asaj familje, pa dëshirën tonë, pa vetëdijen tonë, e ekuilibra nësaj. Ju ke besu, e ki fajn që ju ke besu pa nevoj? Në moment që ti ju besën, ti duhet, unë e sakonisht ku kam besu, kam prit që të një të ngjoje, kanë edhe ata tjerë për mu dhe ka pas momente ku ndështaj jo shumë të këndshme, të ashtë të dy palët, jo vesh nga ona ime, por për këto pak nëtësi, që ofshin edhe dy palë që fajnë e mon gjithmonë vetë, sa i përket aspektet miqve dhe shokve, dhe për ato më pajtone që është ma e letë me gjithë shok, po është ma e fështirë me i rujtë e me i majtë. Dhe shok kër i zgjedhë dhe nëse zhvinjesh, gjithmonë është fajnë jetë. Shok, miqtë. E kuptova, një këshillë, ani, qëfar do shoftë për njerëzit, qëtë profesionale njerëzore, s'ka rënsi, ti për zelë. Shqego, më duket pak edhe shumë... E zonë? Jo, më duket një pozit pak e palakmushme në kuptimin që unë nuk pretendoj që jam dikush që duhet t'jap këshila. Ska rënsi, mu t'jem nga përvojash, përvojash më susi më mirë. Aja që ka mu, është e vërtet, aja që ka shumë mu pëlqenë, nëse unë kisha dhonë si këshila, është që nëse, me që përma jetë mundësim me dhonë si këshila, është para çdo gjaja është mirë që të bëhemi njerës. Bëhemi njerës, me plët kuptime dhe fjales, dhe më pak urrejtje, më shumë dashni. Bëhemi njerës, i bjen vlerësojeni njerëzorën, vlerësojeni mendim, mëse gjuni fjale në ashtu qysh. Numroni dherën në vajtë, nëse edhe në një moment e lëndon tjetërin, ose mendon që mund të lëndojsh, në do me qenë më tolerant, pra unë mendoj që njerëzori është një pjesë, saj përket po flasim gjithmonë për shoqërinë, mendoj që është më mirë të jemi njerëz, më pak urrejtje, më shumë mirëkuptim, më shumë dashni. A vjen aq diçka më thon që unë s'mo ka kujtu me të vetë, se mend jam të nesër, si sta pantalli kam të lakt, maru, avur. Po kjo që më kujtove mu me klakta që kënë, më kujtove një rast, një nëzansë të në shkollë, tha, nuk këshku një dy ditë në shkollë. Dë ditën e tretë për para, një shku ishë me koshkarë, mungesa. Po, mungesa. Dhe ditën e tretë për i thotë mësusja, pëse nuk e rrë dhe pak dje në shkollë? Agronë, agima. Sërës. Tha, mësusja nuk e rrë dhe se më vjen kështë, tha, na jena të varë, tha, nuk e rrë dhe se i kam pas, tha, shorëzët e lakta, vesh një pari kam, tha, s'kisha që shme ardhë dhe sa uterë. Më jelë keshë këtu, se më tonë në regullë, ta. Po djetha pëse nuk e rëdhe, djetha mësu se unë dola më qëtit rrugës, o, më tëllë të shpia jo, të i pas shorëzët e tu, ta dhe menova që asë tiski tjera, dhe dhe kujtova që asë tiski ardhë, për që ta fa nuk e rëdhe. A dhe ty për më doko që di që i paske vesh të lakta. O, një porti jam i kesh vesh vlau, ato të tërë, ati kesh s'kësha qysh, hyre në avne e bona mas ullëcës që i kohë me shorëcës, s'po ta qaj, po para të jetë që më dojtë. Pse se këtajve kështu, kërri. A mu më lume në isërë? Po bëde, në isërë. Qysh ka ljove, avne? Mirë, falim dhe shumë. Ti qysh ka ljove? A, jones, unë s'ka ljove, unë i martumë. Ti e i martumë, a? Po. Shumë mirë, unë e ti pasmi t'i shkatë përbashkët. Qitë meselë t'a përdora jotja ke maher pas me të përbashkët, diçka. Po dhe, dhëtë martu. Do më tonë konkursi ko kam bjullë. Kena më dhe. Pas konkursin e hapër. Ja, të unë e jo. E kom shëllën e. Avni, të falenderoj shumë zikë zikë të ku. E arsujet pëse ka shku pak ma shumë serios, di njeri serios burë, të shumë e bo. Edhe pëse bëll palida të sendet në Facebook që i keshu, su lillë shumë po. Nuk jam bashkitë që është serios që është dohna. Apo, a? Jes, unë e pamjën e kam kështu si specat qara, e dhe specat qara. Po, po, po. Po kështu kër e ka fshën nuk djegin shumë, a? U mënova me të mshif të publiku, që unë e di sa jesë serios, më abet kështu,
Po, u shpëllova vetë, çka më të bëni? Faleminderit shumë. Faleminderit për kohën, për mundësinë, kurime televizionit, kurime për emisionin original. Faleminderit. Më ka pëlqyer fakti që jemi mundu me për shembull një pjesë që më ka pëlqyer shumë më shumë që është që kemi fol për gjëra krejtësisht na dash të padash jemi mbrana profesionit, po e kemi fol për gjëra krejtësisht tjera dhe jo në mënyrën klasike, dhe vërtet, domethënë çan me kuptu. Jo se që më ka ndohë një herë në një emision, më tha, letë njëftimi juaj. O, në ala, unë, e nëzora letë njëftimi. Që letë njëftimi? Më thashtë, nuk e kam ditë që jem polici, kam këtë që jem në emision. Kuptohet, bon pak humor. Edhe, po du të thëmë që mënyra dhe koncepti dhe stili përkojnë shumë me titullin dhe jem në emision, original show. A ke pika me që dhe ta përkështu? Zëtë Rjadni, ku keni filluar të aktoroni? Po, që si pyetje ke pyetë me asha? Po, e kam pyetë edhe variantin me më thonë që ka ndodhë një rast, me thonë, kush ju shtyri më marrë me aktor, me thonë, u këtheva, thash, e më konë me një pishin, edhe më shtyri një dikush pej nalë. Bo, pishin, na faka e shpëtova një fmi, ati ata gjithë kush ju shtyri, thash, adhonë jam të gjithë kush ju shtyri, apë të në, se pa i. Andi, falenderoj shumë shumë. Shikon, zderu, Avni Dalipi, si gjithmonë. Po, veçanërisht në original show, në shihemi në terminin e zakonshëm të hetën për orës 20 në RTI. Faleminderit që na ndoqët. Shëndet e mirë po.